Kontrolli i Lartë i Shtetit dhe Prokuroria e Posaçme SPAK në shkruan të hënën një marrëveshje bashkëpunimi për të luftuar korrupsionin në administratën publike. KLSH dhe SPAK ranë dakord për bashkëpunim të ndërsjelltë në shkëmbimin e informacioneve me qëllim evidentimin e saktë të shkeljeve financiare që shkaktojnë dëm në buxhetin e shtetit. Kryetari i KLSH-s Arben Shehu gjatë fjalës së tij shprehu vullnetin për zhvillimin e auditimeve të thelluara dhe profesionale, si dhe për cilje në prokurori të informacioneve të nevojshme në çdo fazë të procesit të auditimit, përse i përket sektorve të cilët rezultojnë me risk të lartë të nivelit të korrupsionit. Kontrolli i Lartë i Shtetit do të ofrojë asistencën e nevojshme në lidhje me ligjshmërinë e procedurave. Ndërkohë që kreu i prokurorisë së Posaçme Arben Kraja shprehu vullnetin për trajtimin me prioritet të materialeve kallëzuese të referuara nga KLSH. Krerët e dy institucioneve bën të ditur se do të zhvillojnë në vazhdimësi takime të përbashkëta në kuadër të ndërveprimit institucional në luftën kundër korrupsionit.